Përshëndetje, unë jam Jolanda. Jam Feleku. Unë jam Jordana. Unë jam Irmo. Unë jam Sana. Unë jam Dava. Unë jam Lindita. Në profesion jam arsimtare, aktualisht mësuese në shkollën e mesme të bashkuar Gjergj Kastelloti Bas. Arsimtare. Aktualisht për momentin, jam e përzgjedhur si anëtare Këshillit Bashkiak në listën e këshilltarëve të Durrësit. Vi nga fusha e arsimit. Këto dy vite unë punoj në institucionin e prefektit Qarkut Shkodër, sekretare e përgjithshme. Jam profesion juriste, aktualisht punoj avokate. Kam punuar si pedagoge në Universitetin Luiq Kurakuqi të Shkodrës. Sot jam deputete e Kuvendit të Shqipërisë. Jam nën e dy fëmijëve, arsimtare tër jetën. Sot jam 63 vjeçë, kam dalë dhe në pension. Jam aktualisht, qysh në vitin 2011, jam antar e Këshillit Bashkiak. Se të fitonim në vitin 2011, ne të mbështetur nga DLDP-ja, organizuam disa aktivitete. Dhe shikonim se duke mbështetur njëra tjetrën, këto aktivitete zhvilloheshin dhe më mirë. Dhe prandaj menduam që të përfshiheshim në një rjetë ku gratë të mbështesin njëra tjetrën. Pasi u futëm në Këshill Bashkiak, ky bashkëpunim ishte akoma më i mirë. Dhe ne, jo vetëm që krijuam rrjetin e këshilltarëve bashkiake, ku bënin pjesë zonja Felek Brahimi, Mia Përdita Çoku, zonja Irma Kopiku dhe unë, të katra nga dy forca politike, PS dhe PD, por ne e shtrim edhe më lart e shtrim rrjetin ton. Ne u lidhëm dhe me këshilltare nga qarku i Lezhës, nga Mirdita, nga atë dhe bashkëpunonim mjaft mirë me njëra tjetrën. Dihet se ky rjet nuk qëndroi vetëm në rang Këshilli Bashkiak, po shtri edhe në lidhjet tona, sepse ne ishim gra të cilat merreshim me ngritjen e forumeve, ne ishim gra që kishim dalë nga forumet, domethënë nuk ishim gra që kishim dalë si persona, po ishim nga forcat politike dhe nga forumet. Prandaj ky rjet u shtri shumë gjerësisht vetëm me qëllim që të shërbenim qytetit tonë. Me disa ëndra kujto se do të bësh gjithçka, po nuk kam jetë gjithçka, dihet ajo. Ti jesh femër edhe të merresh me politikë, nuk është e lehtë. Pasi duke arë nga një shoqëri maskiliste, duhet ta besojnë gjithë secila femën që e bën këtë hap, që duhet të mbajë mbi supet e saja punën, shoqërinë, familjen, lodhjen dhe kohën që do të shpenzosh për të hyrë në politikë. Gjithmonë kam pas qejf që të shërbej qytetit tim. Përveç si edukatore, si pedagoge, më ka pëlqyer që të shërbej një mundësi është edhe të merresh me politikë. Kur u futën politikë, u futën në mënyrë të natyrshme praktikisht. Pavarësisht se pasioni ishte, ekzistonte. Por u futën në mënyrë të natyrshme, as vetë, do të thonë pa e kuptuar dhe vetë mirë. Aty pashë kishin nevojën, në fjalë edhe një mbështetje, sepse aty politika është një profesion vete. Edhe që të ketë një profesion vete, kishte nevojë për trajnime, kishte nevojë për shkolla, kishte nevojë edhe për mbështetje financiare. Ne kemi luftuar, besoj se edhe ne kena kontribuar, që sot jemi në këtë situatë, që gratë të jenë në numër më shumë në këshilla bashkiake. Por, në që tashti është fiks për të reguar se gratë janë të zoja
për të qenë të forta sa dhe burrat, por një grua absolutisht nuk mund të jetë fort nëse nuk është ngritur kështu profesionalisht. Lobum fuqishëm nëpërmjet buxhetimit gjinor që bashkia t'ju akordonte një shumë të veçantë për shkollat. Aty ne na lindi ideja pse jo t'i pasuronin bibliotekat me disa nga librat që ato bibliotekat shkollave nuk kishin mundësi t'i blenim. Duke pas parasysh programin e shkollave përkatëse, ne hartum një listë me libra dhe mendum që ato libra të ngjeleshin në vite. Projekti i LDB-s, domethënë, na dha një mbështetje financiare për të organizuar një diagnostikim të kancerit të gjirit për një numër të caktuar grash, që për qytetin e Lezhit ishte afërsisht 150, shkallëqarku rreth 400 gra. Unë mendova dhe propozova me fjalë që të kryenim një diagnostikim të kancerit të gjirit dhe të qafës së mitrës. E filluam me listat praktikisht, vazhduam me fushatën derë në derë. Ajo që përfshinim ishin gratë nevojë praktikisht. Kjo ishte edhe ajo qëllimi që aty të sensibilizonim gra që diagnostikimi i hershëm është i barabartë me një shërim. U arrit një diagnostikim dhe vendosja e diagnozave për shumë gra, do të thonë që ato parandaluan gjëra që mund të çonin ndoshta edhe po, edhe në humbjen e jetës. Gjërat që deri këtu kanë qenë shumë të ndezura, do të thënë shikoj si arnike një grua të një force tjetër politike dhe njëkohësisht po ashtu shikonte edhe ajo. Tani mund të them që mund të shkëmbesh eksperiencat shumë mirë me çdo fashion ide që ajo të ketë në kokë. Dhe në fund të fundit gjithse kush lufton për gjendjet e veta, për qasjet e veta, aty është dhe gara në mes, sepse ty të jetë një horizont tjetër. Kër jetë një shtetu nga DLDP-ja ka pas diçka se gjithmonë ka vepruar konkretisht, ka qenë më lidhur me qytetarin. Trajnimet e një pasnjëshme që kemi bërë ne si gra këshiltare, na kanë rritur. Them drejten nga 45 këshiltarë që kishte bashkia Shkodër, vitëm 7 ishin gra. Dhe ku mund të flitësh për buxhetim gjinor me 7 gra? Dhe me gjithë se ishim aq të pak ta në numër, ne përsëri me aq mundësi dhe me aq mbështetje, fjallën tonë gjithmonë e kena thanë. Kuptohet duke qenë pjesë e vendimarrjes, ne krijuam eksperienca duke parë se si funksionojnë ligjet, si funksionon mbështetja, domethënë për të kryer ato ide që kishim ne, si ishim zot të jepshim mendimet tona në komisione. Tash i sot, unë besoj se kam më të lehtë, pavarësisht se ka pak kohë që kam filluar, unë do ta kem më të lehtë për të qenë pjesë aktive në parlamentin shqiptar. Rrjeti bëri që ne të hedhim te mentalitetin, të hedhim te kufizimin dhe çfarë morëm nga rrjeti ne duaj japim në shoqjet tona. Reforma territoriale bëri zgjerimin e pozicionit gjeografik, po mos harrojmë se gratë në përfshatra nuk janë si gratë në qytet. Sot flasim për një reformë territoriale, për një bashki të madhe, që do të thotë edhe një qytetrim. Jo vetëm zgjerim kufish, domethënë po zgjerim kulturë e më gjatë. Atëherë këtu e shikoj shumë të nevojshme, sidomos për gratë e komunave, që tani janë gratë të bashkisë faktikisht, këtu e shikoj domethënë një domosdoshmëri. Ka granë për komuna që kanë emrin si kryetare, si antare këshilli, por në fakt në mbledhje shkon burri. Thank you.
është krijuar Alianca e Grave në politikë për Këshillin Bashkiak Klos, funksionon dhe kemi patur një iniciativë që të heqim, e paraqitëm në Këshill iniciativën për të hequr nga tarifa e ujit vaditës gratë kryefamiliare dhe nga këshilltarët u miratua dhe është zbatuar si iniciativë. Për këtë vit, gratë familjare të bashkisë Klos nuk kanë paguar tarifë për ujin vaditës. Ideja për të reduktuar dhe për të përgjysmuar tarifat në lidhje me gratë të cilat janë të vetme, me fëmijë që janë krye familjare, zënë vend në komisionet e buxhetit, në komisionet e financës, në komisionin e trajtimit të çështjeve sociale dhe me aprovimin vetë kryetares së bashkisë, zënë vend në paketën fiskale, është një arritje. Ju më thoni sa ishte kjo arritje në vlerë monetare. Si tarifat janë përcaktuar nga qeveria qendrore, mund të jenë 5.000 lekë të reja deri 10.000 lekë të reja si vlerë për një tarifë të reduktuar, por për një familje e cila mund të jetë në nevojë, një nënë e cila po rrit fëmijët, është mjaftueshëm një taksë reduktuar për të përballuar le të themi kostot mujore dhe shpenzimet e tjera. Jetesa për një krye familjar në fshat është shumë e vështirë. Unë për shembull jam me 3 fëmijë, gjendjen nuk e kam, jam pa punë, pa asgjë, jam tepër vështirë. Si vjet na kanë heq tarifën e ujit për vaditjen, bashkia, dhe e falenderoj, faleminderit unë këto lekë i pus për fëmijët e mi që krijoi jetesën. Ty janë problemet më kryesore që lidhen me problemet gjinore. Ne ke spari në programet, në objektivat e programit buxhetor afatmesëm të pushtetit vendor, një nga objektivat të tjenë problemet e gjinore. Tjetër problem që lidhet me këtë është edhe pjesëmarrja, një kuotë saktuar, kemi pak si 30% të ekipit e menaxhimit të programit. Këtë janë dy problemet cilat i ka marrë në konsiderat ligji dhe tashme do jenë rregulla dhe procedura si të zbatojnë të ardhmen. Partitë politike nuk kanë shumë diferenca në programe. Ajo që bën më shumë diferencën në politikën shqiptare është protagonizmi dhe konfliktualiteti, i cili besoj që mund të zbutet kur gratë janë të pranishme. Alianca e Grave deputete e tregoi një model të tillë. Përmes një shtyrje të fortë që i bëri politikës, forcave politike në parlament, një arritëm, Alianca arriti që të miraton të njëshirën kodit gjedor të cilat quen hupe në pjesmarin e grave në këshilat bashkijake. Dhe do në këj bashkëpunim cilësor, kaloj në një numër shumë të madhë, pa të impaktin në rritje sasiore të numërit grave në politikë, por edhe në modelin që ne arritëm të i përçonim atyre. Sepse zonjat e këshillave bashkiake, kur shohin profesuesit e tyre në parlament, që arrin të bashkëpunojnë, për që është i rëndësishme të komunitetit, edhe ato e pasqyrojnë më një herë në aktivitetin e tyre të përditshëm. Unë si deputete e Shkodrës e kam ndjerë shumë me zonjat e këshillit bashkiak të Shkodrës, të cilat pavarësisht nga forcat politike kanë gjetur një bashkëpunim të shkëlqyer, sidomos kur është fjala për çështje të rëndësishme të komunitetit. Edhe unë vetë me kryetaren e bashkisë së Shkodrës, nëse kemi pamje të ndryshme politike, jemi marrë me shumë mirë kur ka qenë fjala për të trajtuar problemet të qytetarisë shkodrane dhe për të promovuar edhe bashkëpunimin e zonjave në Këshillin Bashkiak të Shkodrës. Kjo mund të duket e thjeshtë për ju që dëgjoni, por nuk është as pak e tillë. Kërkon punë, kërkon që të lexohet, kërkon që të lobosh, kërkon që të komunikosh dhe mbi të gjitha kërkon që të jesh e vëmendshëm ndaj detajeve dhe të këmbullësh në diçka. Vetëm këmbullja dhe dëshira bëhet të mundur realizimin e tre mini projekteve nëse mund ta them për këtë vit. Nuk e di sa tjera do na presin nesër, por sigurisht me këmbullje dhe me dëshirë besoj që mund të realizohen gjithë.